Profesor, më ndihmo pak, sepse e, jam e bindur që ata që shkojnë për të martuar, shkojnë në mëndjen top që dua dhe të rjetën nuk do të atraftoj, por qëfar ndodh është konsumi jetës, apo qëfar ndodh në opinion të të e para që unë mendoj si të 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 ka rupturat e veta dhe kapsuar oksidimet e veta. Mm -hmm. Dhe në infarmë njëre unë, erë pasera gjukoj që martesa që të mos shkatrojtë së paku duhet riperkufizuar, që do të thotë duhet lëvizin gurë dhe rënd të koncepteve tradicionale për martesën, sepse natërishë njerëzit e kanë të vështirë të pranojnë ndryshimin. Me gjithë kje kuptojmë që gjërat po ndryshojnë dhe kur gjërat kanë marrë rrugën e ndryshimit është e kotë të rezistosh. është dhe e kotë ngullë shkëm që do të imbami paradigmave të dikushme të thëna, se e ka thëna i e ka thënë kyrë, ta ka thënë kushtë dojë. Dy gjera për të bërë dy replikat vogla. Spari nuk pranoj që martesa është qeniza bazë e shoqërisë, pra është i vetë me institucion. Kjo është i tezë marksiste, leniniste, është e vjetër. Në fund fundit njerëzit mund martojnë dhe mund mos martojnë, pra nuk është, nuk është obligativ martesa, nuk do të thotë që të gjithë njerëzit duhet martojnë. Familia, marton, pra. Të, Familia. Po themi për, për, për martesën. Ka familje, ka monofamilje, oh, kjo është e para. Slander, slander, dhe dyta, slander, eh, koncepti i pastorit që Martesa është midis një si buri dhe një grue dhe kjo është tronditur, pikrisht kjo eh, idea bazë heteroseksuale e Martesa është tronditur, ka ndryshuar dhe po ndryshon. Ne jemi të detyruar të pranojme realitetet. Ne mund të themi që e ka thënë kjo, po kjo është një loj dogmatizmi i cili nuk i qëndronë kohës. Pra në këtë kontekst, Unë mendoj që Martesa është një institucion pa diskutimi rëndësishëm i jetës, është, e kam thënë gjithmonë është institucioni shumë i ingroti i jetës njërzore, është i mirë, por ama ë, ka pësuar ndryshime shumë të mëdha. Bje fjala, në kjofë që ne do t'i këthemi një shekullë mërë para, kur ishte martesa viktoriane, martes seksualisht e mbyllur, monogame e fort, me moral të pandryshuar, me atë femrën e mbulluar që nga këmot derit e koka, të koka që mund të zbulloj vetëm në shtratin martesor, e cila nuk e pranon të divorcin, nuk e pranon të traftin, nuk e pranon të atë ide në martesës së hapur. Sepse ka dy koncepte. Sot flitet dhe për martesë të hapur, flitet dhe për martesë së monogame. Unë jam dakord, ka, ka një debat shumë të madhë. A dojruaj martesë a monogamin ose më sakt? Dojqoj martesë në vetë më atë që shë monogame, apo edhe atë që gjatë jetës e saj ka dhe fluktuacionet e veta. Bashme atë që thatë ju her pasere mund të shërbede si karburant për të, ta, të shëndoshur martes ta, një fluktuacion, ta, një levizje e ashtë. Êshtë e vërtet, është e vërtet. Une kam theksuar dhe theksoj vazhdimisht. Martesa ka një lidhje të fort fizike, ka dhe një lidhje metafizike. Lidhja metafizike është lidhja shpirëtërore që bashkon dy njerës, të cilit në rrugën e tyre martesore, mund të kenë ato krizat e martesës, janë ca kriza martese, që unë kam thënë gjithmon, 7 vjetë, 14 vjetë dhe 21 vjetë, në fakt i ka thënë Freudi. Nuk janë shkencore shumë, po janë ca krizat të cilat kanë në bazë të tyre pikrish për gjera. Me gjithatë, unë do të ndalem pak të ngryshimi raporteve, sepse uh, i, i referojmi martesave ku predominant ka qënë buri. Buri ka qënë aje që ka siguruar të ardhurat, buri ka qënë prisi shtpis, buri ka qënë kry familjarin ne jemi në një shetull tjetër. Këtë gjë e bënde grua, ja shumë mirë, është e zonja shtpis, mundës jelë më shumë të ardura, duke sjedhë më shumë të ardhur shpeshherë, shpesh vendos dhe dikton ajo ritmin e familjes, dhe në këtë moment, pavarësia ekonomike duke të sikur sjedhë me vete gjithë pavarësit e tjera, sjedhë një loj barazie, por sjedhë edhe një loj ekstremiteti, them. Në këtë kuadër, no, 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 pun do dhe të martesa, do doja pastor vendimin tuaj, kam ndryshuar dhe martesa në këtë dritë, sepse i referojmë gjithmon, i gjithmonë një raporti, si që thash, në të gjitha fetë, gruaja është e dyta, shtu e shpisë është buri, buri si e... Po që në kone e lasht, a përshpër... i dilë për gjuetik, jo do gatuante në guvë, pas ta i filoj dhe... Si të... Po hymë pa e kuptuar drejt termit barazi gjinore. Këtu po shkajmë. Edhe ti kalim barazi gjinore. Dhe, dhe unë do thoja nuk mund të ket barazi Pasi Si qenje, biologjike jemi, jemi të ndryshme nga njëri tjetër. Dhe funksionet në jetë i kemi të ndryshme nga njëri tjetër. Dhe dy të ndryshmet kur vinë së bashku e komplementojnë, jo e komplementojnë, komplementojnë pra e plotsojnë, a koma më mirë njëra tjetër. Nështë si puna e dy andet të ndryshmet të një monedhe. Unë kam përstupin se ajo që ka kërkohet brenda një qifti në martes, si, si kunder dhe ju thatë në momentet kur disa balansa janë përmbjus njësa raporte të reja në kryuar, pra sot kemi uh, zonjët cilat punojnë dhe kryojnë të ardhura financiare, edhe kemi burat të cilat, jo, jo, jo kryesisht, da, por kemi rastet kësa natyre, të cilat uh, uh, kujdesën për fmitë të tyre të, të vegjil, Në Shqiprin do shta nuk është në, me njërë, në, në, në Amerika... Njër kjo kjo bët, dhe praq ku sa kjo bëhet me marveshje, por. midis disë qiftit, dhe qiftit vion të ruaj kohezionin emocional shpirtror, mardhënin e tyre të qëndrueshme, është shumë okej, okay. fmijet do të uh, vjojnë rukëtimin e tyre, do të rriten, buri do të këthejet Ka një, interes, një të spi po, sociale dhe, dhe, dhe punës. Doa të ndalën pak të interesi. Shpesh a i që ka ekonomin dhe a, pjesa tjetër, apo partneri tjetër, qoftë buri, qoftë graja, ka në interes për mos të prisu të projektin. Këtë ja, këtë ja, Një mund do të thëve jo. jo edhe këtë, a i që ka ekonomin. Ka shumë burat qëllë të fillin para në, në shpi. Më shumë dhe nuk i lënë gratë për vërstis të tajtë ratë. Jo, gratë kanë timonin prapë po për gjëra, Pyotja ishte komplementarë dhe kishte dy gjera e para njerë që institucioni martesës në qofse ka qenë ekskluzivitet i inisiativës së burit, pra buri ishte pa. e që bër, ofronte dhe kërkonte për martesë, sot kanë ndryshuar sepse sot është dhe variantit tjetër, ka dhe femra që kanë dhe bile inisiativa femërore në këtë shekull është, si s'ka qenë asë njerë në asë një shekull tjetër dhe kjo është një triumf i math për femrat.